prim, pa e ka se në aron, mërë, mërë, mërë. A i ke mërë të lejse me vetit? Po më kanë zënë mërë të mu mërë, që shëta është kanë zënë e ty që ako mërë. Po më kanë zënë e jë mu. Jetë. O jetë. Që mërë këta? Gjëkyri ma, po qa? Po qaj dënë me ju qita qka? A, pës këni jë, halo, pravoj se klysha jeni, halo. Nuk e dhe një, qatë një manë qaj në luft. Mos më konë që këtë qaj qatë tërzojnë, më hadre e që. E, ku. Po tu e basë, qaj bëllë i mira, po ku i ke morë, me qka dojna me luftu? Orë me ty, që ku e kam një bume atomika, zdi që marrë, a kja. Vëshë ngove, ngove farë krizme, taknoq, leqke në zamrës, taknoq. Bocës, piplionit. Helikoptera blokuan edhe më shkënit, ti shpëllon zorët bostovnit kënos, kalzoha se s'dinti. O bac, është misioni par jyti a qka? Eh, mëre, klish! Qëre qa po thëmë, sa jom konë në Afganistan, sa jom konë në Irak, në Syri, sa bum jam kakashit të kontë. Hehe, po m'kalzan ti mu misioni par. Jam më larë kë ka konë. Ku mërë boca? Ka i mërë ti? Po aje, aje kur mërë bo, u dhiva tesha pasha familjen. Po, bëstohën i zaherë, hajgore buna. Abre ti bëstohën e piqaj, fartrimi këkshet ti bre. Shkoj të ramishi piqaj të nditën, me më një thjutë.